Jemi live në Top Arena dhe Enkas në studion ton bashkangjitet presidenti Vllaznis, zoti Alban, mirë se vjen. Mirë se u gjetë. Në një zotli live që ta dëgjojnë nga goja e tij gjithë tifozët e Shkodrës, se është Top Arena, po është dhe kampionati shqiptar që ne intereson shumë. Liridon Latifi, po edhe disa të tjerë janë pjesë e Vllaznisë. Latifi kthehet ke Vllaznia, live ekskluziv sot e ndajmë këtu. Rediumi e përmendëm para disa ditësh se e ke pas ke shpresat. Kthehet Latifi, ne nuk e dimë çfarë gjendje se kemi humbur këto 2 vite ke në Hungari, po i ka ato. Brenda i ka ato. Mjafton të jetë në gjysmën e asaj gjendje që ka qenë me Skënderbeun në rregull. Çalaj me shi për atë. Si është gjendja fizike, shëndetësore, gjëra si këto? Ka pas dëmtime gjëra? Jo, nuk ka pas dëmtime. Shpresojmë që të kthehet shpejt sepse normalisht do duhet atë harmonizimin me skuadrën. Po. Por me sa kemi informacion nga djali, ai ka bërë gjithë ato stërvitjet e mundshme dhe është i gatshëm. Kishte i luftë me Tiranën, di dhe ne. Çaj, pa ku ti shikosh më shumë? Zakonisht gëzoheshim kur na ikin jashtë lojtarët, ne gëzohen kur na kthehen. E solli zoti Dervishi ka kthyer këtë fenomenin. Si i thon Konstantin atij fenomenit që kthehet truri brenda? Konstantin, e ke fjalën për brengein. A pra, ja e solli të parin këtu, kështu që do vi gama. Çfarë bëu ti me gocat? Ora më shpjegoj çik se të shoh shumë të dystuar. Kështu. O zotri, ti paguesh për me më surveju mua me drejtu emisionin. Vazhdo vla. Vetëm kosa ta mbledh. Mirë, atëre, stop. Sondazhi. Sa është sondazhi? Si e ka përqindjet? Më në fund. Po ma e 100% të pak të finale. Atëherë, sondazhin e kemi ndarë në 3 pjesë. Po? Në 3% të ndryshme, se nuk kishim si ta bënim ndryshe. Vazhdo. Për Anglinë 19%. Po? Italia 20%. Po? Dhe Zvicra 14%. Pra këto janë ndarjet e tifoziku shqiptar. Të gjitha bashkë bëjnë 100%? Jo, nuk bëjnë, sepse janë të veçanta. Janë të treja të veçanta. Po, se kuptova. Është përqindja e veçantë. Më shumë është Italia, po? E dyta vjen Anglia dhe Zvicra në vend të tretë. Okej, okay, tamam, si he's on top. Duart të vitë për Kriston. Në rrëkimin e ditë gjatë, do matematikës shkencore në Top Arena.